Çka mendoni për Edi Rama? Edi Rama, vallai Millosheviqi i dytë. Po Edi Rama, pritin Edi, domethënë Edi Rama. Vetë shkruan vetë çato të shkruan te pora. Çka mendimi ke personazhi për Edi Rama? Dëgjo, tash personal ai lën një farë përshtypje kështu e din i frigohet qëndrimeve këtij e trajton Albinin si rival politik. Po mendoj që ashtu është. E din qëndrimet e tij edhe në prononcimet ai lë përshtypje se pastaj friksohet nga Albin. Po friksohet, po friksohet. Çka më fol? Si ja vlen më fol për to? Se mendimin që kanë gjithë shqiptarë të dhënë me për të e kam që është dhe. Mendim në ka të? Për fosët Zezë. Qëfar mendimi keni për Edi Ramën? Jo, është për vetë për pensionera, diska se le Edi Ramën. S'kam komend për të fare. Kur që? Desmenar? Nuk me një për të. Edi Ramën? Që albini, vladën, pine, s'kjamë. Në komendim. Për Shqipëri është ashtu kështu, heri mirë. Heja i mirë, për Kosovë ka qëtër tretman. Ta shtu ki dim raportë që kanë me zveti, me Salim Berishën, që ndrojnë në antagonizëm, me Salim Berishën në antagonizëm. A me Kosovë që ndrojnë mirë.